are protesting for. Ndërkohë që skenat e sulme me dhunë të mbështetësve të tij në Kapitol kanë bërë xhiron e botës, presidenti Donald Trump publikoi të njëjtën mbrëmje një video ku flitej për ngjarjen e së mërkurës. Like all Americans, I am outraged. Si të gjithë amerikanët, unë jam i indignuar nga dhuna, kaosi dhe anarkia, thot ai në video. Ai e pranoi që Kongresi e ka certifikuar rezultatin e zgjedhjeve, por nuk e uroi presidentin e zgjedhur Joe Biden siç është tradita amerikane. My focus now turns to Vëmendja ime tani është te garantimi një tranzicioni të qetë, të rregullt dhe të pandërprerë të pushtetit, tha ai. Po të njëjtën, zoti Biden përsëri e qortoi ashpër presidentin. Ai që nga fillimi ka ndërmarrë një sulm në shkallë të gjerë ndaj institucioneve tona të demokracisë, dje ishte kulmi i këtij sulmi të pandërprerë, tha zoti Biden. Por ai nuk foli për thirrjet në rritje për të hequr presidentin Trump nga detyra për nxitjen e dhunës së turmave. Thirrjet erdhën nga udhëheqësi i arshëm i shumicës në Senat, Chuck Schumer, dhe nga kryetarja e dhomës së përfaqësuesve, Nancy Pelosi, të cilët po bëjnë presion për të aktivizuar amendamentin e 25 të kushtetutës. Duke nxitur rebelim, siç bëri dje, ai duhet hiqet nga detyra. Edhe pse kanë mbetur vetëm 13 ditë, çdo ditë mund të jetë një spektakël horrori për Amerikën, tha ajo. Edhe antari republikan i dhomës së përfaqësuesve, Adam Kinzinger, bëri thirrje për heqjen e zotit Trump. All indications are that the president has become Janë të gjitha shenjat se presidenti është bërë i pandjeshëm, jo vetëm ndaj detyrës dhe betimit të tij, por edhe ndaj vetë realitetit, tha zoti Kinzinger. Amendamenti 25 lejon heqjen e një presidenti i cili nuk është në gjendje të kryej kompetencat dhe detyrat. Heqja bëhet përmes një votimi nga nën presidenti dhe shumica e kabinetit. Me kohën që kam mbetur, mendoj se do të kishte disa pengesa praktike dhe ligjore për ta bërë këtë. Pra, mund të bëhet, por do të ishte shumë e vështirë. Ndërkohë një prokuror federal që po heton për trazirat ka thënë se do të ngrejë akuza kundër cilitdo që i nxiti ato, duke përfshirë ndoshta edhe presidentin Trump, i cili u kërkoi mbështetësve të marshonin drejt Kongresit për të bërë presion ligjvënësve të bllokonin certifikimin e fitores së zotit Biden. The images are Imazhet janë tronditëse dhe trishtuese, dhe mendoj se ky ishte përfundimi fatkeq, por disi i parashikueshëm i denigrimit të demokracisë nga ana e presidentit, thot analisti Jason Grummet. Zonja Pelosi tha se nëse nën presidenti Pence nuk do të aktivizojë amendamentin e 25, dhoma e përfaqësuesve do të shikojë mundësinë për të ngritur përsëri akuza për shkarkimin e zotit Trump.